Kisha nderin që të takoj kryeministin e Shqipërisë, zotin Edi Rama, mikun tim dhe të gjithë shqiptarëve. Sigurisht se ne jemi shumë të interesuar për sukseset e qeverisë Shqipërisë, për shkak se llogarisim se janë sukseset e gjithë shqiptarëve, po të njëjtën kohë dhe kryeministri është shumë interesuar për sukseset të Maqedonisë në veçanti, sukseset e shqiptarëve që jetojnë këtu dhe gjendjen e tyre. Unë përmenda se ne jemi tërësisht të pakënaqur si parti me shkatrimin e plotë që i bëri qeveria marrëveshjes së Ohrit, dhe të njëjtën kohë me një fenomen të ri, të prekshëm tashmë, vërfrimin e shqiptarëve në mënyrë institucionale që bën qeveria. Përshëndetje, është kënaqësi sa herë hy në këtë godinë dhe është emocion që duke ecur në korridor për të ardhur këtu në këtë pikë të kontaktit me shtypin të shikosh përveç tja edhe fotografitë e Arbër Xhaferit, për cilin ruaj një kujtim të jashtëzakonshëm dhe gjithmonë një admirim të jashtëzakonshëm. U takuam përsëri dhe dëgjova me shumë vëmendje gjithë parashtrimin e mikut tim dhe kryetarit të partisë opozitare të shqiptarëve. E në ndërkohë mbetem tërësisht interesuar të dëgjoj me vëmendje me respekt edhe partinë qeverisë së shqiptarëve, duke qenë i bindur se sa më shumë këto parti të bashkëpunojnë duke ruajtur identitetin, pozicionet, kundërshtinë e tyre, aq më mirë do të jetë për gjithë. Dhe së fundi dëshiroj që theksoj se për ne, për qeverinë e Shqipërisë, për mua personalisht, është gjithmonë kënaqësi që të jemi këtu dhe është privilegj që të jemi të mikpritur siç na mikpresin miqtë të vëllezërit tanë në Tetovë.